Mirë, jemi rikthyer sërish drejt për së drejti në ekranin e Report Televizion. Do të shkojmë pas pak në Vlorë me kolegun ton atje Armand Xhelili, ka edhe gjatë ditës së sot me blindim me forca të shumta policie në kryet e qytetit të Vlorës, por jo vetëm pas ngjarjes së rënd ku u ekzekutua një 23 vjeçar, janë pamjet të cilat ne do i përcjellim të siguruara nga kolegu ynë Armand Xhelili. Ka pasur kontrole të shumta ku duhet shtuar gjithashtu se ekzekutimi i 23 vjeçarit Gëzim Sinomati, i cili u përcoll për mbanesën e fundit një ditë më parë pas ekzekutimit të dielën e 7 janarit me sniper, ka vënë në lëvizje strukturat e policisë së shtetit, forcat speciale dhe FNSH-n të jetë në terren dhe të krye kontrole të shumta në hyrje të qytetit të Vlorës. Ka një shtim të masave me postobloqe, dhe sigurisht edhe në hyrje kanë fjalën për në autostrad, por kështu edhe në për rrugët lidhse të qytetit, apo edhe rrugët e tjera të qytetit me njësit administrative, por edhe në qytet. Ka një shtim të forcave të policisë, kontrolet janë të imtësishme nga ana e forcave të policisë, ku po vjojnë hetimet për zbardhjen dhe për kapjen e autorve të cilët ekzekutuan Gëzim Sinomatin. Për më shumë detaje, nga Vlora kemi kolegun Armand Xhelili. Përshëndetje, Mandi, nga këto pamje shohim kontrole të imtësishme, pra që në hyrje të Vlorës në autostradën Fier Vlorë. Po, sigur se po ndiqni edhe pamjet, janë një grup i forcave të ndryrje së shpejnë të cilën janë duke kontroluar, thuj se të gjitha automjetet luksoze dhe ato të cilat janë kryesisht me targa të huja dhe që hyjnë në qytetin e Vlorës, kjo pas ngjarjes së ndodhur në qytetin e Vlorës, tre ditë më parë, ku mbeti i vdekur një 22 vjeçar Gëzim Sinomati, i cili u qëllua me snajper në banesën e tij sapo ka dalë në katin e tretë të apartamentit, në pjesën e balkonit është qëlluar me snajper nga një distancë 35-40 metra dhe përpasoj mbeti i vdekur në vend. Ndërkohë që prej dy ditësh drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit Muhamet Rumbullaku qëndron në qytetin e Vlorës ku ka ngritur një grup hetimor të imtësishëm në të cilën sipas tij do t'i kushtojë një rëndësi të veçantë kësaj ngjarje. Në fjalën e tij ose në ajo çka kam arritur të zbuloj brenda takimit në të cilin ka bërë në drejtorinë vendore të policisë së Vlorës, ka kërkuar rihapje të dosjeve të vjetra. Ka kërkuar rihapje të dosjeve të vjetra për të parë nëse kjo ngjarje ka pikërisht zanafillën e viteve 97-2002, pasi Sokol Sinomati, babai Gëzim Sinomati, të është një ndër personat i cili njihet në qytetin e Vlorës me nov këmbuz deri dhe ka qenë antar i bandës së Gaxhaj në vitet 97. Dhe për këtë edhe vetë drejtori përgjithshëm i ka kërkuar drejtorit të Vlorës Ermal Muça dhe strukturave të policisë rihapjen e dosjeve të vjetra për të ditur nëse kanë lidhje të vjetra apo nëse kanë patur ndonjë përplasje vitet e fundit, sidomos në shtetin belg. Pasi djali 22 vjeçar jetonte prej disa vitesh, që prej vitit 2017, 2016, 2017 ishte larguar nga Shqipëria në drejtim të Belgjikës dhe megjithatë dyshohet që edhe atje mund të kenë patur mund t'i marrë me trafik të lëndëve narkotike dhe mund të ketë patur përplasje. Në gjithatë, në skedën e policisë 22 vjeçari Gëzim Sinomati, i cili mbeti i vrarë me armëzjarri sniper të kalibri 7 mm ka qenë gëzhoja në një sniper i cili qëllonte në një distancë mbi 1 mm, është qëlluar nga automjeti tip BMW i vjedhur në pjesën e pasme të tish modifikuar se... Në komandi, për post postobloqeve që shojmë në përmjet pamjeve, a ka të shoqëruar të tjerë për të marrë në pyetje nga ana e policisë? A 20 persona janë shoqëruar gjatë 24 orëve të fundit të ngjarjes, ndërkohë që normalisht asnjë person nuk ka qenë i dyshuar kryesor në mënyrë që mund të vijë në pranim nga policia. Pas shoqërimit të 20 personave, në dy ditët e tjera janë shoqëruar sërish persona të tjerë. Ditën e djeshme, ndërkohë që u përcon në banesën e fundit të Gëzim Sinomati, ka patur një numër të lartë të oficerëve të policisë, të RNA-s edhe të forcave ndryshe së shpejtë, kjo pasi Sokol Sinomati, i cili vonte prej vitit 2020
dhe 2 burgun në dënimin e burgun e Fëshkrujës i ekstradur nga Belgjika në vitin 2022 dhe ndërkohë që është shoqëruar dhe është lejuar të marrë pjesë në varrimin e djalit. Janë shtuar forcat e policisë sikurse e thatë edhe juve, ndërkohë që janë bërë kontrolle edhe në disa banesa në të cilën janë persona të skeduar nga ana e policisë dhe janë persona të cilët janë në listën e eksponentëve nga ana e drejtorisë vendore të policisë së Vlorës, por që vjen shoqërimi personave, marrja në pyetje shoqëron ata persona të cilët kanë qenë dëshmitar atë ditë ngjarje në ambientet e lokaleve përreth, por edhe persona të cilët mund të kenë pas konflikte në të kaluarën me familjen Sinomati. E qartë. Mirë mandi, unë të falenderoj, do të jemi sërish me të tjera lidhje me Vlorën, ishim me kolegun ton Armand Xhelili në raportimin nga qyteti Bregdetar, ku si shikohet edhe nga pamje cilat ne po i transmitojmë, ka forcat shumë të policie, kontrole dhe postobloqe cilat janë vendosur si në hyrje qytetit Vlorës, ku ndalohen edhe makinat luksoze për kontrole, po kështu edhe në qytet ka shtim të forcave të policisë, ndërsa vetë drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit i ndodhur ditën e djeshme në qytetin e Vlorës, sipas informacioneve të kolegut ton Xhelili, ka kërkuar nga strukturat e policisë qarku të Vlorës rihapjen edhe dosjeve të vjetra të së shkuarës për ngjarjet kriminale që kanë ndodhur në qytetin e Vlorës, por edhe për hetimet që po vijojnë nga policia dhe prokuroria pikërisht për ekzekutimin e Gëzim Sinomatit, 23 vjeçarit, i cili u ekzekutua me snajper në balkonin e banesës së tij të dielën e 7 janar.